I'm very honored to be here with you. Jam shumë nderuar që jam këtu me ju sot. And to open the scriptures and to just share some of what God has been putting in my heart. Të hapim shkrimin e shenjtë dhe të ndaj atë që Zoti më ka vendosur në zemër. I feel kind of privileged today because I've known Mark more longer than anyone else in the room. Ndjem pak a shumë I privilegjuar sot se nga të gjithë ju këtu e kam njohur më gjatë Markun. His wife and kids of course know him better. Por patjetër që fëmijët e tij dhe gruaja e tij e njohin më mirë atë se unë. I think Mark maybe already told you about my family. They send their greetings. Ndoshta Marku ju tha për familjen time, por familja ime ju dërgon përshëndetje. I do realize I kind of did the math and found that we built that climbing wall 20 years ago this year. Paka shumë I bëra llogaritë dhe ato kullat atje I ndërtuam para 20 vitesh. So I'm amazed that it's still standing and I hope it's. Jam I mahnitur që janë akoma me këmbë ato kullat. When I heard you were doing a series on identity in Christ, I was very happy. Kur dëgjova që po bëni një seri në identitetin e Krishtit, isha shumë I lumtur. Because it's such an important subject. Sepse është një temë shumë e rëndësishme. Your identity is your story. Identiteti jote është historia jote. And stories matter. What we believe matters. Historia ka rëndësi dhe ajo që ne besojmë ka rëndësi. Your identity in Christ is the core of who you are. Identiteti në Krishtin është thelbi I asaj që ti je. What you think about God and what you think about yourself and how you understand the relation between the two will affect everything in your life. Çfarë mendon për Zotin dhe çfarë mendon për veten tënde dhe si është marrëdhënia jote me Zotin, kjo gjë ndikon çdo gjë në jetën tënde. It will affect every relationship you're in. Ndikon çdo marrëdhënie që ti ke. It will affect every day that you live. Çdo ditë që ti jeton. And how you experience those days. Edhe mënyra se si ti përjeton këto ditë. So if we could pray together. Që nëse mund lutemi bashk. And I'm going to draw from St. Paul's prayer in Ephesians chapter 3. Do lexojmë nga lutja e Palit në Efesianët 3. I pray that out of his glorious riches he may strengthen you with power through his spirit in your inner being. Që t'ju jap sipas pasurisë së fuqisë së lavdisë së vet. Që të forcoheni me fuqi nëpërmjet frymës së tij në njeriu në brendshëm. Që Krishti të banojë në zemrat tuaja me anë të besimit. And I pray that you being rooted and established in love. Që të rrënjosur dhe të themeluar në dashuri. Would have power together with all the saints. Të mund të kuptoni me gjithë shenjtorët. To grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ. Cila është gjerësia, gjatësia, thellësia dhe lartësia. And to know this love that surpasses knowledge. Dhe ta njihni dashurinë e Krishtit që tekalon çdo njohuri. That you would be filled with the measure of all the fullness of God. Që të mbusheni me tërë plotësinë e Perëndisë. Amen. Amen. So for today I'm going to have some group participation. Për sot do kemi ca punë në grup. So I want you to think to yourself the answer to this question. Dua që të mendoni për veten tuaj përgjigjen për këtë pyetje. When you think of God, what is the first word you think of associated with God? Kur mendon për Perëndin, çfarë është fjala e parë që të vjen në mendje në lidhje me Perëndin? So a word or a phrase, just think in your mind, what is the first thoughts that come to you. Një fjalë ose një frazë ose një fjali që të vjen në mendje kur ti mendon për Perëndin. Some word that describes God. Një fjalë që e përshkruan Perëndin. And what God is like. Edhe si është Perëndia. Okay, let's hear a few of those words. Le të dëgjojmë disa nga fjalët që kemi thënë. Thojeni tani me zë të lartë. Merciful. Okay. Yeah. Merciful, faithful, faithful also, the savior of the world, amazing, divine, loving, wonderful. Shumë mirë. The first thing that you think is important. Gjëja parë që mendon ka shumë rëndësi. Today we're going to look at first things
in two verses. Sot do shikojmë gjërat e para në dy vargje. These are two different verses that talk about before there was time. Janë dy vargje të ndryshme që flasin përpara se të ishte koha. And they come at the beginning of the Gospel of John and the beginning of the book of Ephesians. Vargjet janë në fillim të Ungjillit sipas Gjonit edhe në fillim të Efesianëve. These two books were written by different authors, but they have there's a commonality. Këta dy libra janë shkruar nga autorë të ndryshëm, por pak a shumë kanë ngjashmëri. Because the book of Ephesians was written to the church in Ephesus and the churches in that area. Libri I Efesianëve ishte shkruar për kishat në Efes ose për kishat rreth asaj zone. And the Gospel of John was written by John in Ephesus. Edhe Ungjilli sipas Gjonit ishte shkruar nga Gjoni në Efes. He was there with that community with the congregation in Ephesus. Ai ishte në Efes kur e shkruajti librin. Ishte në atë komunitet. So I believe that John knew about Paul's letter to Ephesus when he was writing his gospel. Edhe besoj se Gjoni e dinte për letrën që Pali po e shkruante Efesianëve. So we're going to start with John's words in chapter 1. Do fillojmë me fjalët e Gjonit në kapitullin 1. And I'll read the first five verses. Dhe unë do lexoj pesë vargjet e para. Says in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. He was in the beginning with God. All things came into being through him and without him not one thing came into being. What has come into being in him was life. And the life was the light of all people. The light shines in the darkness, and the darkness does not overcome it. Në fillim ishte fjala dhe fjala ishte pranë Perëndis. Dhe fjala ishte Perëndi. Ai fjala ishte në fillim me Perëndin. Të gjitha gjërat u bën me anë të tij, dhe pa të nuk u bë asnjë nga ato që u bën. Në të ishte jeta, dhe jeta ishte drita e njerëzve. Dhe drita shkëlqen e rësirë dhe rësira nuk e kuptoi. So verse 1 it says the word was with God. Në vargun e parë thuhet që fjala ishte me Perëndin. In the Greek the word for with is pros. Në greqisht fjala me është pros. And the English translation of pros is not the word with. Edhe po ta përkthesh këtë pros në anglisht nuk ka kuptimin me. The translation is toward. Në anglisht ka këtë kuptimin që është përball. In Albanian translation, what's the word mean in Albanian? It says near. Është aty thuhet ishte pranë Perëndis. So the idea of the word is though it's directed toward, it's facing. Pak a shumë ideja është që janë afër njëra tjetrës. So we can say the word was facing God. Kështu që mund të themi që fjala ishte përball Perëndis. And we know as we read further in John that the word was Jesus. Edhe pastaj më poshtë lexojmë që fjala ishte Jezusi. The second person of the Trinity. Ishte personi I dytë I Trinitetit. So I have my friends here. Kam tre shok këtu. And these represent the Trinity. Edhe këta prezantojnë Trinitetin. And John is saying from all eternity. Edhe Gjoni po thotë që përgjatë gjithë përjetësisë, the Father and the Son are facing toward each other. Ati dhe Biri janë përballë njëri tjetrit. And the Spirit is edhe, there with them as the communion that they share. Fryma është gjithashtu aty me ta në komunitet. The Trinity is not a math problem to be solved. Triniteti nuk është një problem matematikor që mund ta zgjidhësh. It's a relationship to be the odd by. Është një marrëdhënie me të cilën mund të mahnitesh. Because John's saying at the center of the universe is a relationship of love. Sepse Gjoni po thotë që marrëdhënia universale është një marrëdhënie dashurie. And the Father loves the Son. Ati e do Birin. And the Son loves the Father. Edhe Biri e do Atin. And the Spirit is the love that they share, the communion. Edhe fryma është dashuria që ata ndajnë nga bashkësia që ata kanë. And this is true from all eternity, John says. Edhe Gjoni thotë që kjo është e vërtetë për gjatë gjithë përjetësisë. God is love. Perëndia është dashuri. God has always been love. Perëndia gjithmonë ka qenë dashuri. And God didn't need to create us.
Edhe Perëndia nuk kishte nevojë që të na krijonte ne. God was not lonely. Perëndia nuk ishte vetëm ose i vetmuar. But God decided to have kids. Po Perëndia vendosi që të kishte fëmijë. And in God's case, he had to create a whole world to do it. Edhe në rastin e Perëndis, ju desh të krijonte të gjithë botën që të kishte fëmijë. So now let's look at Ephesians. Tani le të shikojmë Efesianët 1. And I'm going to read verses 3 to 6. Do lexojmë vargjet 3 dhe deri 6. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us in Christ with every spiritual blessing in the heavenly places. Just as he chose us in Christ before the foundation of the world to be holy and blameless before him in love. He destined us for adoption as his children through Jesus Christ, according to the good pleasure of his will, to the praise of his glorious grace that he freely bestowed on us in the beloved. I bekuar qoftë Perëndia, Ati Zotit ton Jezu Krisht, që na bekoi me çdo bekim frymëror në vendet qellore në Krishtin, sikurse na zgjodhi në të përpara se të themeloj bota, që të jemi të shenjtë dhe të papërlyer përpara Tij në dashuri, duke na paracaktuar që të birësohemi në veten e Tij me anë të Jezu Krishtit, sipas pëlqimit të vullnetit të Tij, të vullnetit të vet për lëvdim të lavdisë së hirit të Tij, me të cilin na bëri të pëlqyer në të dashurin birin e Tij. So I want to look at verse 4 specifically. Dua të shikojmë në mënyrë specifike vargun 4. And this is talking about before there was time. Edhe prap kjo flet përpara se çdo gjë të ekzistonte ose përpara se të ishte koha. Because he says he chose us in Christ before the foundation of the world. Sepse thotë që na zgjodhi përpara se të themeloi bota në Krishtin. So before God created the world, he had human beings in mind. Para se Perëndia të krijonte botën, ai kishte njerëzit në mendje. And it says that he chose us in Christ to be holy and blameless before him in love. Edhe thuhet që na ka zgjedhur në Krishtin që të jemi të shenjtë dhe të papërlyer përpara Tij në dashuri. The word before him, fjala përpara Tij, it's a katenokion in Greek, but the point is that it means in the very presence of. Në greqisht është kjo fjala katenokion, por ka kuptimin që në atë në prezencën e Tij. It's not just sort of like before, like an object before you. Nuk e ka fjalën që përpara një objekti. It's not like God is like looking at us with a judging eye and we're in his sight before him. Nuk është se ne jemi përpara Perëndisë dhe ai është duke na shikuar me një sy gjykues. One commentator says that it's about the immediate presence to God and the closest proximity of man to God. Një komentar thotë që është shumë afër me Perëndinë, në praninë e Tij. It's like the relationship that children would have with their father or a bride and a bridegroom. Si një marrëdhënie që një fëmijë mund të ketë me atin e tij ose një nuse me një dhëndër. So it's saying God's purpose is to bring us not just to bring us into existence. Po këtu na thuhet që qëllimi i Perëndis nuk është thjesht që të na sjell në ekzistencë, but to bring us into his house. Por gjithashtu që të na sjell në shtëpinë e Tij. And not just into his house. Por jo thjesht në shtëpinë e Tij, but to bring us to his table. Por të na sjell në tavolinën e Tij. And not just to his table. Por jo thjesht në tavolinën e Tij, but to his right hand. Por në krahun e Tij të gjatë. This will represent us. Kjo karrikje na prezanton ne. And not just to his right hand. Por jo thjesht në krahun e Tij të gjatë, but into conversation with him. Por gjithashtu në bisedë me të. And not just into conversation. Por jo thjesht në bisedë, but into face-to-face fellowship with him. Por në një marrëdhënie përballë ose pranë njëri tjetrit me atë. Before him in love. Përpara Tij me dashuri. The word is used a couple other times in the New Testament. Fjala është përdorur gjithashtu një 2-3 herë të tjera në Dhjatën e Ri. In Colossians 1:22 it says he has now reconciled you in his body through death to present you holy and blameless and irreproachable before him.
Në Kolosianët 1:22 thuhet që tani ju pajtojnë trupin e mishit të tij me anë të vdekjes që t'ju nxjerr juve përpara vetes së tij shenjtor, faqebardh dhe të pafajshëm. So holy and blameless and irreproachable before him. Të shenjt shenjtor dhe faqebardh dhe të pafajshëm. Another place is Jude 24. Në një vend tjetër është Juda 24. Says now to him who is able to keep you from falling and to make you stand without blemish in the presence of his glory with rejoicing. Dhe atij që mund t'ju ruaj nga çdo rrezim dhe t'ju nxjerr përpara lavdisë së tij të paqërtueshëm dhe me gëzim. So in each case there's four dynamics going on in this relationship. Në çdo rast janë katër dinamika që janë duke u zhvilluar në këtë marrëdhënie. There is intimacy, presence, closeness. Ka intimitet, prezencë dhe janë shumë afër. Face to face with God. Përballë Perëndis. There is the condition of the relationship. Është janë kushtet e marrëdhënies. So it's how God sees us, how God makes us holy, blameless and without blemish. Si na shikon Perëndia, si na bën Perëndia, na bën të shenjtë, na bën faqebardhë dhe të pafajshëm. There's a quality of what we experience. Është dhe një cualitet i asaj që ne përjetojmë. So Paul says each time what we experience in God's presence is joy and love and without shame. Pali thot gjithmonë që çfarë është ne përjetojmë në prezencën e Perëndisë është gëzim, dashuri dhe jemi pa turp. And then the last piece is the means. How does this happen? Edhe pjesa e fundit është si ndodh kjo gjë. What makes this so? Çfarë e bën që të ndodh kjo gjë? And the answer that's given is that because God decided to make it that way. Edhe përgjigja që mund t'i japim është që Perëndia ka vendosur që ta jetë në këtë mënyrë. And we're told God accomplished this through Jesus. Edhe na është thënë që Perëndia e plotësoi këtë gjë përmes Jezusit. So we don't really know exactly how, but we know God makes it so. Ne nuk e dim me saktësi se si, por e dim që Perëndia e ka bërë në këtë lloj mënyre. So the scriptures are saying that this is what you were made for. Shkrimi po thotë që për këtë je bërë ti. This is the why of our existence. Kjo është përgjigja e pyetjes pse të ekzistencës tonë. That you and I and every human being who has ever lived is created by God for a face-to-face relation with God. Që ti edhe unë edhe çdo njeri që ka jetuar ose që ka ekzistuar është krijuar për këtë që të jetë në një marrëdhënie ball për ball me Perëndin. So these are the before time intentions and plans of God. Këto janë planet përpara se çdo gjë të ekzistonte, këto janë planet e Perëndisë. So if there's any sense of separation or shame or lack of love or joy in our relation with God. Nëse në marrëdhënien tonë me Perëndin ka ndonjë ndjenjë ndarje ose turpi ose dashurie ose mungesë gësimi. If we don't feel or experience those things, it's the problem is not coming from God's side of the relation. Nëse ne nuk e ndjejmë plotësisht atë marrëdhënie, nuk është se po kjo gjë po vjen nga ana e Perëndisë, nuk është faji i Perëndisë. That it's not based in the reality of the truth of what God has done. Kjo gjë nuk është bazuar në realitetin e asaj që Perëndia ka bërë. The problem is a lie that we have believed. Problemi është një gënjeshtër që ne kemi besuar. It's due to our blindness. Është për shkak të veprimit tonë. Now we know about this problem because Genesis 3 introduces us to it. Ne e dim për këtë problem për shkak se Zanafilla 3 na prezanton me këtë problem. In Genesis 3 we see also that we were created for fellowship with God in the image of God. Në Zanafillën 3 neve na thuhet që ne ishim krijuar në imazhin e Perëndisë dhe ishim krijuar për marrëdhënie me Perëndin. And we also see that we can only reflect God properly by staying in relationship and facing God. Edhe gjithashtu e shikojmë që ne mund ta reflektojmë Perëndin vetëm kur ne jemi në marrëdhënie me të dhe kur jemi duke ulur përballë tij. These are God's children and they can only know the Father if they trust that he is good. Fëmijët e Perëndis mund ta njohin Perëndin vetëm nëse ata e besojnë që ai është i mirë.
And so then the snake comes into the garden. E pastaj gjarpri vjen në kopësht. And the main thing the snake does is he casts doubt. Edhe gjëja e parë që bëri gjarpri, filloi të fuste dyshime në mendjen e fëmijëve të Perëndisë. He says, did God really say this? Ai thotë që me të vërtetë tha Perëndia kështu? In other words, is God really for you? Me fjalë të tjera, është me të vërtetë Perëndia për ty? That's not true what God said. Nuk është e vërtetë ajo që Perëndia tha. God's not really that generous. Perëndia nuk është aq bujar. Does God really have your best in mind? Me të vërtetë mendon ti se Perëndia do më të mirën për ty? The tree of the knowledge of good and evil. Pema e njohjes të së mirës dhe të së keqes. It represents the desire for knowledge apart from God. Prezanton njohuri, dëshirën për njohuri përveç Perëndisë, veç mas Perëndisë. So in the conversation that Eve has with the serpent. Në bisedën që Eva bëri me djallin ose me gjarprin. There's an interesting thing that's happening. Është një gjë interesante që po ndodh. It's the first conversation ever about God. Është biseda e parë që po bëhet për Perëndin. God is there, we know God is in the garden, God is everywhere. Ne e dim që Zoti ishte atje sepse Perëndia është i kudo ndodhur. But rather than including God in the conversation, por në vend që ta përfshinim Perëndin në bisedë, Adam and Eve, Adami me Evën, talk to somebody else. Po flisnin me dikë tjetër. And they don't acknowledge God. Edhe nuk është se e përfshin Perëndin. They turn away from God and act as if God is not in the room. Ata i kthejnë kurrizin Perëndisë dhe veprojnë sikur Perëndia nuk është në dhomë. So rather than being with God and facing God, Adam and Eve begin to act as if God is not present. Në vend që të ishin ballë për ballë me Perëndin dhe të njihnin prezencën e Perëndisë, Adami me Evën i kthyen kurrizin. And that is the lie of the serpent. Edhe kjo është gënjeshtra e gjarprit. He tells them, you can know what's right and what's wrong without God. You can know by yourself. Ai thotë që ti mund ta dish vetë se çfarë është e mirë, çfarë është e keqe. Nuk është se ke nevojë për Perëndin që ta dish. You can know independently. Ti mund të jesh i pavarur. And the result of that, dhe rezultati i kësaj, is that they begin to hide from God. Ishte që ata filluan të fshiheshin prej Perëndisë. And they know that they have distanced themselves from God. Edhe ata e dinin që e kishin distancuar veten e tyre prej Perëndisë. They trade their spirit of sonship as children for a spirit of fear. Ata e shkëmbyen frymën e birërisë me frymën e frikës. And we repeat our own version of Genesis 3 every day of our lives. Edhe ne e përsëritim versionin ton të Zanafillës 3 çdo ditë të jetës tonë. So to sum up so far, të përmbledhim për kaq sa kemi folur. God is a trinity of love face to face. Perëndia është një trinitet dashurie që është përballë njëri tjetrit. Father, Son and Spirit in eternal relationship of love. Ad frym edhe bir në një marrëdhënie të përjetshme. We were created to share in that relationship of love. Ne jemi krijuar që të jemi pjesë e kësaj marrëdhënie. And we have chosen to turn away and not face God. Edhe ne kemi zgjedhur që të largohemi edhe të mos jemi përballë Perëndisë. When we become believers in Christ, kur ne bëhemi të krishterë ose kur ne bëhemi besimtarë në Krishtin, the idea is that we come back and we turn. Ideja është që ne kthehemi prapë edhe vim aty në atë marrëdhënie. But sometimes we don't think that we're actually allowed to be here. Por ndonjëherë ne mendojmë që ndoshta nuk jemi të lejuar që të jemi këtu. It's hard for us to trust God. Është e vështirë për ne që t'i besojmë Perëndisë. It's hard for us to believe God delights in us. Edhe është e vështirë për ne që të besojmë që Perëndia është në ne. I mean, the passages said holy and blameless and irreproachable. Pasazhi që lexuam thuhet që ne jemi faqebardhë dhe jemi të shenjtë dhe jemi pa faj. And we don't feel that way. We don't feel we are holy, blameless and irreproachable. Por ne nuk ndihemi sikur ne jemi faqebardhë dhe jemi pa mëkat edhe
të shenjtë. We know that there's still sin in our life that we struggle with. Ne dim që ka akoma mëkat në jetën tonë me të cilin ne përleshim. We know we are self-centered and we get angry. E dim që jemi që zemërohemi shpejt ose që jemi të me veten tonë në qendër. We have trouble forgiving people. Ne kemi probleme duke falur njëri tjetrin. We think about ourselves more than others. Mendojmë për veten tonë më shumë se të tjerët. We have hatred and lust and greed. Ne kemi urrejtje, kemi epsh, kemi lakmi. And sometimes the way that we hear the message of Christ makes us not feel like it's about a relationship. Ndonjë mënyrë se si e dëgjojmë mesazhin e Krishtit na bën që të trembemi për këtë marrëdhënie këtu. Sometimes we hear it primarily that God is the big judge. Ndonjëherë thjesht dëgjojmë që Perëndia është gjykatësi I madh. And that we are the guilty ones. Edhe që ne jemi fajtorët. And the devil is the prosecutor. Edhe që djalli është përndjekësi. And that Jesus steps in and protects us from God. Edhe Jezusi vjen edhe na mbron nga Perëndia. And sometimes we're even told that God doesn't see us, he just sees Jesus. Ndonjëherë na thuhet që Zoti nuk është na shikon ne, ai shikon Jezusin. So one person said it this way that we are snow-covered dung. Dikush tha që ne jemi si një plejë mbuluar nga dëbora. And there's a little bit of truth to that. Edhe pak a shumë ka çik të vërtet këtu brenda. It is true that because of Jesus that we are cleansed. Është vërtet që përmes Jezusit ose për shkak të asaj që Jezusi bëri ne jemi të pastruar. But what Jesus did for us is not to protect us from the Father. Por ajo që Jezusi bëri nuk është që ishte, nuk ishte që të na mbronte nga Ati. What Jesus did for us is to bring us into the relationship. Ajo që Jezusi bëri ishte që të na sillte në marrëdhënie. And it's not that God sees Jesus instead of us. Nuk është se Zoti shikon Jezusin në vend që na shikojnë ne. It's that God sees Jesus and us with him. Është që Perëndia shikon Jezusin me ne që jemi në Jezusin. The way that Paul talks about it, he says we are raised and seated with Christ. Mënyra se si flet Pauli është thuhet që ne jemi rritur në Krishtin. When the Father accepts Jesus' life as the faithful life that he's always been looking for, edhe kur Ati e pranon atë që Jezusi ka bërë në jetën e tij dhe në vdekjen e tij, Jesus in Jesus' life he always said yes to God. Në Jezusi në jetën e tij gjithmonë i tha po Perëndis. He always trusted the Father. Edhe ai gjithmonë i besoi Atit. He always did what the Father wanted him to do. Ai gjithmonë bëri atë që Ati donte që ai të bënte. So much so that he said the Father and I are one. Ai shumë sa që Jezusi tha që unë dhe Ati jemi një. The works I do are the works of the Father. Punët që unë po bëj janë punët e Atit. So Jesus is the perfect human being in that sense, relationally with God. Jezusi është njeriu më perfekt, njeriu perfekt në marrëdhënie me Perëndin, që kishte një marrëdhënie perfekte me Atin. So when God when what happens with us is we get to be included in Jesus's life. Edhe ajo që ndodh me ne është që ne kemi mundësinë të përfshihemi në jetën e Jezusit. So the relationship of love that Jesus has always known as the Son of God. Marrëdhënia e dashurisë që ne njohim që ne shikojmë në Jezusin. We get to be included in that. Ne kemi mundësinë që të jemi të përfshirë në këtë marrëdhënie. We're not there because we've made ourselves holy. Ne nuk jemi atje për shkak se ne e bëm veten tonë të shenjtë. We're there because God has made us holy. Ne jemi atje për shkak se Perëndia na ka bërë të shenjtë. In Christ. Në Krishtin. And it's important for us to get that. Edhe është e rëndësishme për ne që ta kuptojmë këtë gjë. Because unless we believe that God actually does love us, sepse vetëm kur ne besojmë që Perëndia na don, then we will instead think that God is like
like human beings. Vetëm atëherë ne atëherë do të kemi vetëm atëherë do të kemi mundësinë që ta shikojmë Perëndin që mund të ishte si njeri. So because human beings our love is not unconditional. Për shkak se dashuria jonë si njerëz nuk është e pakushtëzuar. When I was younger, the way that I understood my relationship with God was much more about a transaction. Kur isha më I vogël, mënyra se si e mendoja unë marrëdhënien time me Perëndin ishte si transaksion, po. And I believe that God really didn't love me. So we think that God Ne mendojmë që Perëndia do të thënë për shkak të së interesit duhet të rri larg nesh. But the good news that Paul talks about is that Lajmi I mirë për cilin flet Pali është që ne jemi përfshirë në Krishtin. And the holiness is not ours. Dhe shenjtëria nuk është e jona. But it is ours in Christ. Por është bërë jona në Krishtin. And that is the good news. Dhe ky është lajmi I mirë. At the end, later in his gospel, më vonë Ungjillin e tij, John writes that Jesus says, on that day you will know that I am in the Father. Joni shkruan që thot Jezusi, atë ditë ju do ta dini që un jam në Atin. And you are in me. Dhe që ju jeni në mua. And I am in you. Dhe un jam në ju. That language always used to confuse me. Kjo gjuhë më ngatronte shpesh. Because the word in. Sepse ti jesh në. Because in is a spatial word. Është një fjalë që ka të bëjë me hapësirën. So I'd be like, so Jeni brenda në mua. Jeni në mua, ku je? I'm in you. Un jam në ju. Where is that? Ku është? But when he says in, he means in communion with. Kur ai thot në, do të thot në bashkësi me. So in that day you will know that. Atë ditë do e dini. Jesus is in communion with. Që Jezusi është në bashkësi me Atin. And we are in communion with Jesus. Dhe ne jemi në bashkësi me Jezusin. And Jesus is in communion with us. Jezusi është në bashkësi me ne. And so we have a place at the table. Pra ne kemi një vend aty në tryezën e Perëndis. And Jesus did that. Jezusi këtë bëri. Without your vote. Pa thënë, do ti apo s'do ti ta bëj unë këtë gjë. That's the lesson that the prodigal son older brother had to learn. Ky është mësimi që duhet mësonte ai vllai I madh I atij djalit plagëprishës. When the younger rebellious brother comes home. Kur djali I vogël rebel u kthye në shtëpi kokulur. And the father throws a party and says you're ati bëri një festë, hajde në tryezë. Hajde se po festojmë, tha. E themi që ky është vllai I madh. Jo, tha nuk vi un, tha brenda. Qëndro jashtë. Because it's not fair. Sepse nuk është e drejtë ta ky. It's not right. Nuk është e drejtë, nuk është me vend. The younger brother should fix himself. Ky duhet të rregullojë veten një herë pastaj. Ky duhet të shpaguaj për gabimet që ka bërë. Të tregoj që vërtet është penduar. The father isn't interested in us proving ourselves. Por ati nuk është interesuar që ne tani të tregojmë veten ne që ja vërtet jemi ndryshuar. We can spend our whole lives. Mund të kalojmë gjithë jetën tonë duke u përpjekur që të vërtetojmë që shiko ne kemi ndryshuar. Trying to prove ourselves that we're good enough. Përpiqemi të tregojmë që jemi mjaft të mirë. Good enough for God. Mjaft të mirë për Perëndin. Good enough for other people. Mjaft të mirë për njerëzit e tjerë. Good enough for ourselves. Mjaft të mirë për veten tonë. And so we live in a criticism all the time. Prandaj jetojmë me kritika gjithmonë. And we criticize ourselves. Kritikojmë veten. And we criticize others. Kritikojmë të tjerët. And we stay outside of the Derim jashtë, nuk vemi në fest. The plan for eternity. Plani për përjetësinë is that we would be included in. Është që ne të përfshihemi. United with. Të bashkohemi. Të jemi të bashkuar me jetën e Perëndis. There's no other reason you exist. Nuk ka arsye tjetër pse ti ekziston. There's no other reason that you were created. Nuk ka arsye tjetër pse ti u krijove. There's no other reason that God calls you. Nuk ka arsye tjetër pse Perëndia të thret. Yes, God wants you to be a part of his work in this world. Po, Perëndia do që ti jesh pjesë e punës tij në këtë botë. But that's not to pay him back. Kjo nuk është për t'ia shlyer atij të mirat që ka bërë. It's because he wants us to enjoy partnership with him. Kjo është për shkak se ai do që ne të kemi bashkësi me të. Fellowship with him. Partneritet, bashkësi. He wants us to know what he is like. Ai do që ne të dimë se si është ai. And how do we know what God is like? Si ta dimë ne, si e dimë ne si është Perëndia?
When we see God on the cross giving his life. Kur shikojmë që Perëndia biri i tij dha jetën e tij në kryq. That is what his life is like. Kështu është dashuria e tij, kështu është jeta e tij. Jesus says if you've seen me you've seen the Father. Jezusi tha, nëse më keni parë mua keni parë Atin. And so when we see Jesus giving himself. Prandaj kur shikojmë që Jezusi dha jetën e tij. That is the heart of the Father giving himself. Kjo tregon zemrën e Atit që na dha veten e tij. It is his love. Është dashuria e tij. And that's what we're made for. Dhe për këtë u krijuam. So how do we get this? Si ta marrim këtë gjë? You know my middle son, his name is Brendan. Djali im i mesëm e ka emrin Brendan. He was named after a person I've learned a lot from. Këti i vëm emrin një personi nga i cili kam mësuar shumë. A guy named Brendan Manning. Edhe ky ishte një Brendan Manning e kishte emrin ky. Brendan Manning says that when you die God is going to ask you just one question. Dhe ky thoshte që kur të vdesësh Perëndia do të bëjë një pyetje. When you die God will ask you. Kur të vdesësh ai do të pyes. Did you believe that I loved you? A besove që të desha? Did you believe that I longed for you? A besove që unë kisha dëshirë të ishe me mua? Like the father of the prodigal son, did you believe that I looked for you every day? Si ai babai i djalit plank prishës, a besove ti që unë po prisja çdo ditë që të ktheheshe? Because there's nothing that you have ever done or could do that will stop God from loving you. Sepse nuk ka ndonjë gjë që mund të kesh bërë ti apo që mund të bësh ti që mund ta pengoj Perëndin të doj. We try to run away. Ne përpiqemi t'ia mbathim, t'i ikim. He comes after us. Ai na ndjek. A i na kthehet drejt nesh. We keep turning away. Ne kthehemi andej ty gjetkë. A i prap në dashurin e ti na ndjek. And we turn away again. Ne prap kthehemi tutje. A i vazhdon të na ndjek. And we can take ourselves all the way. Mund të shkojmë në ferë. And he keeps loving us there. A i na do dhe atje. That God doesn't keep loving. Nuk ka në një person që Perëndia nuk vazhdon të adoj. Because his goal. Sepse synimi i tij është që ne të përjetojmë çfarë është e vërtetë. So when we stop running, kur ne nuk vazhdojmë të largohemi, we finally stop trying to fix ourselves up. Dhe heqim dorë pra nga përpjekja për të rregulluar veten. Striving to be enough on our own. Heqim dorë nga të përpjekjet për të qenë mjaft në veten tonë. Sit down in the chair. Më në fund ulemi tek ajo karrige ball për ball. That means being as you are and not as you're not. Do të thotë që ti jesh ai që je dhe ai që nuk je. Another thing Brendan Manning says. Një gjë tjetër që tha ky Brendan Manning is it God loves you just as you are. Ai tha Perëndia të do siç je. And not as you should be. Dhe jo siç duhet të jesh. Because you'll never be as you should be. Sepse nuk do jesh kur ashtu siç duhet të jesh. If he has to wait to love us until we actually are what we should be. Nëse ai duhet të presë që të na doj atëherë kur duhet të jemi ne ashtu si do ai të jemi. He'll have to wait forever. Do të duhet të presë për gjithmonë. But in Christ we get to be included. Por në Krishtin ne përfshihemi në këtë gjë. And so when we come before God we can tell him the truth. Kur vim para Perëndis mund t'i themi të vërtetën. We can bring him our fears. Mund t'i tregojmë frikrat tona. Mund t'i tregojmë ankthin ton. We can bring him our shame. Mund t'i tregojmë turpin ton. Our anger. Zemrimin ton. Anxiousness. Frikën, ankthin, panikun. The things you desire. Gjërat që ti dëshiron. Your joy. Gëzimet e tua. The things you're grateful for. Gjërat për cilat je mirënjohës. And then we can stop. Pastaj mund të ndalojmë. Because it's a two-way relationship. Sepse është një marrëdhënie marr dhe dhënje. And we can listen. Mund të dëgjojmë. And we can ask God, what do you want me to do? Mund të pyesim çfarë do ti Perëndi që të di. So as we close this morning. Ne sa mbyllim këtë mëngjes. I want us just to we'll just have a little experience of this. Do të kemi një përjetim të kësaj. Because this is the truth of who you are. Sepse kjo është e vërteta e asaj se kush je. So I want you to imagine that you're sitting in the chair. Do të përfiturosh sikur je ulur në karrige. And God is right here. Perëndia është aty. And he knows everything about you. Ai di gjithçka rreth teje. But you don't know that he loves you as you are. Po ti nuk e di që ai të do siç je. So this morning we're going to pray. Këtë mëngjes do lutemi. And
ask you to tell God silently. Do të kërkosh ti thoni ju vet Perëndis në qetësi. What is inside of you right now? Çfarë gjendet brenda jush tani? Is there something that you're struggling with? A ka ndonjë gjë me cilën po përleshesh? Something you're afraid of. Diçka nga e cila ke frikë? Something you're excited about. Diçka për cilën je i ngazëlluar? I want you to tell him in the silence what that is. Dua që ti thuash në qetësi se çfarë është. Don't dress it up. Mos e zbukuro. So, and then I'll lead us. E pastaj do ta mbylli me lutje. So, Lord, listen to your children speaking. Zot, dëgjoj fëmijët e tu që të flasin. The truth that's in their heart. Të vërtetën që është në zemrat e tyre. Now I want you to ask God one question. Tani dua ti kërkoni Perëndis, ti bëni Perëndis një pyetje. And you can do this 100 times a day. Mund ta bëni edhe 100 herë në ditë. But here's the question. Pyetja është kjo. God, what do you want me to know about that? Perëndi, çfarë dëshon të di për këtë gjë? If it was fear, God, what do you want me to know? Nëse është frikë, Perëndi, çfarë dëshon ti të di unë për frikën time? If it was something you're anxious about, God, what do you want me to know? Nëse është diçka që të shkakton ankth, çfarë do ti Perëndi që të di unë për këtë? If it's something you're looking forward to. Nëse është diçka që mezi e pret, çfarë do ti që të di unë për këtë? So, we'll take a minute now and you can ask him that question. Do kalojmë një minutë tani mund t'ja bëni këtë pyetje. Dhe do të dëgjoni. Father, we thank you that you have made us for yourself. O Atë, ne të falenderojmë që na ke bërë për veten tënde. And we know that our hearts are restless until they rest in you. Ne dimë që zemrat tona nuk gjejnë preje derisa ta gjejnë prejen e tyre në ty. And we really struggle resting in you. Ne kemi të vështirë të prehemi në ty. We want to dress ourselves up and be good enough. Ne duam që të zbukurohemi, Zot, jemi mjaft të mirë. And all the time you just want us to tell you the truth. Dhe gjatë gjithë kohës ti dëshon që ne të themi të vërtetën. So that you can tell us the truth. Që ti të na thuash të vërtetën. So Father, I pray that whatever you have said to your children. Lutem atë që çfarëdo gjë tu ka thënë fëmijëve tu këtë mëngjes. That they would hear your voice of love. Ata të dëgjojnë zërin tënd të dashurisë. And that they would receive that. Që ta marrin këtë. And go forward knowing that dhe të shkojnë duke ditur this is the kind of relationship you invite them into. Kjo është ajo lloj marrëdhënie në cilën ti fton çdo ditë. That we would not turn away. Që të mos largohemi. But stay in the chair. Por të qëndrojmë aty përballë teje. Face to face with you. Ballë përballë me ty. In Jesus name we pray. Në emrin e Jezusit lutemi. Amen. Amen.